Në një vizitë shkurtër në Tiranë, sekretaria e shtëmi i Britanisë së Madhe, David Cameron, ka vlerësuar marrëveshjen mes Shqipërisë dhe Britanisë së Madhe për emigrantët e palishëm. Në krah të kryeministrit Rama, pasi zhvilloi një takim me të, Cameron deklaroi se emigracioni i palishëm është një problem në të gjithë Europën. Për migracionin ka qenë një partneritet vërtet i mrekullueshëm, shumë pozitiv dhe shumë i arritur. E shpresoj se do të jetë shembull edhe për të tjerët, sepse në të gjithë Europën problemi i migracionit të parregullt është një problem me të cilin hasen të gjithë, siç ju kam thënë edhe ministrave të tjerë të jashtëm. Është një problem të cilin duhet ta përballoni ju. Në rastin e Shqipërisë dhe Mbretërisë së Bashkuar, ju keni treguar se jeni novator, jeni krijues dhe punoni për këto partneritete kaq të forta. Dhe në sa të kësaj pune, arrini rezultate të shkëlqyera. Për kryeministrin Rama, marrëveshja e firmosur mes dy vendeve ka sjellë rezultat dhe se puna për ta luftuar këtë fenomen do të vijojë. Gatishmëria në dekurajimin e flukseve të këtij trafiku do të jetë maksimale edhe në vazhdim. Por të shkuar në rrënjë këtij fenomeni, Britania e Madhe do të ofrojë ekspertizën e saj edhe në fushën e drejtësisë. Një partneritet gjithashtu edhe sa i përket luftës kundër krimit të organizuar dhe krimit të rënd, dhe me kënaqësi ne po ndihmojmë dhe modernizimin e gjyqësorit tuaj, ndërkohë që ju vazhdoni reformat tuaja. Rama dhe Cameron kanë diskutuar për thellimin e bashkëpunimit mes dy vendeve. Për këtë, Britania e Madhe do të investojë 4 miliard pound për hequr rrudhën që do të lidh Durrësin me Prishtinën. Ne kemi projekte shumë emocionuese, si për shembull hequrrudha nga Prishtina në Durrës, që do të jetë shumë e rëndësishme jo vetëm për Shqipërinë dhe Kosovën, por dhe për të gjithë rajonin. Mbretëria e Bashkuar ka shprehur gatishmërinë të përfshihet, qoftë me financimin, qoftë edhe me ekspertizën. Pjesë e diskutimeve ka qenë edhe situata në rajon dhe normalizimi marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë. Pas këtij takimi, kryeministri Rama njoftoi se vitin e ardhshëm Shqipëria do të jetë mikpritëse e takimit të radhës së Komunitetit të Ri Evropian, i cili këtë vit do të mbahet në Londër më 18 korrik.